Është dashur kujdes sepse po vjen afati i fundit për deklarimin e tatimeve në Gjermani, të paktën për disa kategori. Të gjithë personat që fitojnë para në forma të ndryshme në Gjermani duhet ta bëjnë deklarimin e tatimeve dhe besoj se këtu e dini, pavarësisht faktit që ndonjëherë nuk keni fare nevojë të paguani taksa. E taksa nuk keni nevojë të paguani në qoftë se fitoni më pak se sa është norma e parave për mbijetesë e përcaktuar nga shteti, apo ajo që quhet grundfreibetrag. Unë vazhdim do t'i njoftoj edhe me shifrat e sakta, por të them se ajo që ndoshta nuk e dini, është se tatimet për vitin paraprak, pra për vitin 2023, duhet të deklarohen deri në fund të muajit gusht. Në këtë rast deri me 2 shtator, pasi që data 31 gusht dhe 1 shtator janë të shtunën dhe të dielën dhe nuk llogariten. Por kujdes. Kjo vlen vetëm për personat që i bëjnë vetë deklarimet e tatimeve. Nëse tatimet i deklaroni përmes këshilltarëve juridik për taksa është fjala, apo siç quhen në gjerman Steuerberater, atëherë keni më shumë kohë për deklarimin e tatimeve, por me siguri që ata do t'ju tregojnë. Me siguri që nuk bëhet nami, miq të dashur, edhe nëse nuk i deklaroni tatime deri në këtë kohë, por ta dini që zyra fiskale apo Finanzamt, që në Gjermani nuk është edhe institucioni aq tepër i dashur, mund t'ju dërgojnë ndonjë letër, mund t'ju dërgojnë ndonjë vrejtje, e më pas edhe mund t'ju dënoj me shumë të caktuara parash, nëse nuk e bëni deklarimin e tatimeve me kohë. Si të qoftë, edhe njëherë, nëse i deklaroni vetë tatimet për vitin 2023, atëherë afati i fundit është data 2 shtator 2024. Ju me siguri e dini, por po e them që në Gjermani nuk paguajnë tatime fare, ata që kanë fituar në vitin 2023 deri në 10.908 euro. Por, edhe ata që kanë fituar më pak, duhet të lajmërojnë këto para. Ndërsa në vitin 2024, pra në vitin që jemi tani, disa gjëra kanë ndryshuar dhe ka disa lehtësime tatimore. Kështu, ky farloj grundfreibetrag është rritur gjatë këti viti në 11.604 euro, që do të thotë se nëse gjatë këti viti fitoni më pak se kaqë, nuk do të paguani fare tatime, por në vitin 2024 do të rritet edhe i ashtu quajturi Kinderfreibetrag nga 6.024 euro sa është tani në 6.384 euro. E gjatë vitit 2024 do të ketë edhe një lloj harmonizimi të ashtu quajturit progresioni i ftohtë, sipas të cilit personat që fitojnë më shumë paguajnë më shumë edhe tatime. Ky farniveli i parave, kur paguani më shumë tatime, është rritur tani në vitin 2024 për 6.3%, që do të thotë konkretisht se tatimet më të larta do të paguajnë personat që fitojnë në nivel vjetor 66.761 euro bruto. Ndërsa, gjatë vitit 2023, kjo shumë ka qenë 62.810 euro, që do të thotë se ata që kanë fituar më shumë se kaq, do të paguajnë më shumë edhe tatime. Po e theme që të tashur, sepse sistemi tatimor në Gjermani është vërtet i komplikuar dhe shpesh është vështirë të kuptojmë, dhe me rritjen e rrogave rriten edhe tatimet. Ndaj, nëse mirë është vërtet të angazhoni ndo një ekspert për tatime, apo Steuerberater si qash, në qoftë se vetë nuk e dini dhe nuk i kuptoni se cilat janë mënyrat e deklarimit të tatimeve dhe çfarë mundësish ka për të kursyer para me rastin e deklarimit të tatimeve. Ndryshe, qeveria ka vendosur para pak kohë që të heqë edhe kategorinë 3 dhe 5 të tatimeve që prekin të gjitha familjet që jetojnë në Gjermani, por kjo do të ndodhë nga viti 2030. Pra, kemi edhe pa kohë, ndaj unë do të shpjegoj në ditët në vijim në ndonjë video ekstra. Faleminderit që jeni me mua dhe mos harroni ta shpërndani këtë video, sepse mua personalisht vërtet më duket shumë interesant për të gjithë ata që jetojnë dhe punojnë në Gjermani, sepse të gjithë ata pra duhet edhe të bëjnë deklarimin e tatimeve, e deklarimi i tatimeve, po e përsëris edhe një herë, bëhet deri me datën 2 shtator 2024 për vitin 2023, në qoftë se tatimet i deklaroni vet. Faleminderit që jeni me mua dhe mirëpafshim.